Vllaznia vazhdon rrugën e fitoreve, edhe pse matematikisht kualifikimi në kategorinë superiore është siguruar që për javën së kaluar me atë fitore 0-3 në transfert me Erzenin, skuadra e drejtuar nga tekniku Agim Canaj nuk ka toleruar në fushën e lojës. Në kuadrin e javës së 24 të kategorisë së parë për grupin A, ajo ka mundur korabin e Peshkopis me rezultatin 1-0. Golin për Kuqe Blu ka shënuar Krymi në minutën e dytë pas një mosmarrveshje të mbrojtjes mike. Rezultati mund të ishte edhe më i thellë nëse Romuni Ignat nuk do të shpërdoronte një penalti të dhënë në favor të Kuqebluve në minutën e 26 pas pengimit të mesfushorit Bardulla në mënyrë të parregullt brenda zonës së repsisë Dibrane, por edhe i disa rasteve të tjera për shënim nga ana futbollistëve vendas. Mendoj që ajo që ne kërkuam për grupin që nuk ka luajtur shumë edhe për ndonjë element tjetër që kemi në skuadër, kuptohet që do të bëjmë rotacion deri në fund të kampionatet që na ka ngelur dhe do të mendojmë pastaj edhe për ndeshjen finale. Unë pash disa gjëra të mira, por gjithmonë me hope kuptohet që ka probleme në ndërtimin e lojës, sepse ka një pjesë lojtarësh që janë aktivizuar më pak. Megjithatë, ajo që është pozitive, secili dha maksimumin dhe fitoria është e rëndësishme sepse konsolidon grupin. Duhet një strategji e tërë për të sistemuar gjërat, sepse ajo që ka më shumë rëndësi, Vllaznia në këto 8 vjet që ka oscilacione të mëdha, vetëm lufton për mbijetesë, për të arritur diçka më të madhe, duhet menduar më thellë. Duhet mos bëhen gabimet e të shkuarës dhe shpresoj që në të ardhmen çdo gjë të jetë sa më transparente në të gjitha drejtimet. Unë e kam deklaruar që kur ne arritëm objektivin pesën e parë, nuk më intereson më rezultati. Erdhëm këtu, i fola gjithë sportistëve, i thashë thjesht luni për qejf, është i fushë luhet futboll, është një ekip që të lehtë luaj futboll. Ajo që vlen të theksohet është se këtë ndeshje ka gjykuar si arbitre kryesore një femër. Ajo është Emanuela Rusta e Kolegjumit të Elbasanit, e cila me ndihmësit e saj Preça dhe Kora dhe ato të Kolegjumit Elbasanës është vlerësuar për performancën e këtij 90 minutësh në Loro Boriçi.